Përshëndetje së Dorela, jo në fakt deri në këto momente të paktën nga hyrja e përparme e prokurorisë posaçme, e SPAK atje ku paraqiten dhe personat që thirren për të dëshmuar apo për t'ju komunikuar akuzat. Deri në këto momente, megjithëse po presim një korrier, kemi parë në fakt që korrierët e policisë nga kjo derë në fakt paraqiten për të dorëzuar dokumenta apo shkresa të ndryshme. Besohet që kjo mund të jetë edhe dera ku do të paraqitet korrieri i kuvendit apo posta e cila përmban pikërisht vendimin e ditës sotme të seancës plenare të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë të protokolluar nga kryetarja e kuvendit, pra Lidia Nikolla, dhe në këtë lloj mënyre me anë të kësaj shkrese, pra prokuroria e posaçme do të njihet zyrtarisht me vendimin e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë për të lejuar arrestimin e deputetit Sali Berisha. Më pas pjesa procedurale më njëherë. Po mos e pak çfarë ndodh pasi e marrin këtë dokument. Çështjes Arben Kraja dhe Keleta Milonaj, të cilët ishin të pranishëm edhe në mbledhjen e këshillit të rregullores mandatet dhe imuniteteve, pasi të marrin këtë vendim zyrtarisht, ata do të drejtohen me një kërkesë gjykatës së posaçme të shkallës së parë, konkretisht gjyqtares Irena Gjoka, e cila është gjyqtarja se vendimi së cilës ai detyrimit paraqitjes dhe ndalimit të daljes jashtë vendit është lënë në fuqi edhe nga gjykata e apelit dhe pikërisht kjo gjyqtare do të shqyrtojë kërkesën e SPAK që ende nuk dihet se Dorela se çfarë do të kërkojë SPAK për deputetin Sali Berisha tashmë pa imunitet dhe që kuvendi i ka lejuar arrestimin e tij, pra nëse SPAK do të kërkojë në gjykat masën e arrestit në shtëpi apo atë të arrestit në burg. Më pas pasi gjykata të marrë një vendim, pra gjyqtarja Irena Gjoka do të jetë byroja kombëtare e timit, agjentët e së cilës bashkë me policinë e shtetit duhet të ekzekutojnë këtë vendim, çfarë do lloj qoftë ai. Megjithatë, në bazë të nenit 230 të kodit të procedurës penale, i cili flet për kriteret e veçanta për caktimin e masës arrest me burg, ne kemi folur edhe së bashku që në pikën 2 të këtij nenit të kodit të procedurës penale parashikohet që për personat mbi 70 vjeç nuk mund të caktohet një masë represive arrest me burg. Megjithatë, ka vend për interpretim sepse në pikën 3 të po këti neni, thuhet në mënyrë eksplicite në rastet e parashikuara në pikën 2, arresti në burg mund të vlerësohet vetëm kur ka shkaqe të një rëndësie të veçantë për krimet që dënohen, jo më pak në maksimum se 10 vjet e burg. Por nëse do të referohemi këtu zotit Berisha, ndaj të cilit SPAK ka ngritur akuzën e korrupsionit pasiv, e cila parashikon një marrë dënimi nga 4 deri në 12 vite burg, pra e kalon masën 10 vite që thot pika 3 e këtij neni, patjetër që mund të ketë dhe interpretim ligjor për kërkuar një masë më të rëndë se ajo e arrestit në shtëpi. Por kjo mbetet në diskrecionin e prokurorëve në radhë parë, më pas edhe të gjyqtares Irena Gjoka, e cila në fakt ka qenë e anatemuar dhe e akuzuar nga vetë zoti Berisha, i cili pretendon edhe nëpërmjet avokatëve të tij që kur ka qenë kryetar i KLD-s në atë kohë në cilësinë e presidentit e ka shkarkuar në vitin 96 nga detyra, ndërkohë që ka hedhur dhe akuza, ka lëshuar dhe akuza politike ndaj gjyqtares Irena Gjoka. Por kjo mbetet procedura për tu ezauruar tashmë kur kemi një vendim të parlamentit, mund të zjas, po themi, disa orë apo edhe ndoshta mund të marrë kohë edhe ditën e nesërme për tu kryer kjo procedurë, pasi edhe gjykata do të kërkojë kohën e nevojshme për të qurtuar kërkesën e prokurorisë për dalë më pas edhe me një vendim publik. E kuptoj qartë. Eni, paktën këto janë hapat konkret që do të ndiqen për Berishën. Megjithatë, kam përshtypjen nga minuta në minutë për ta nisur atje ku për ta vijuar atje ku e nisëm, nga minuta në minutë pritet të mbërri edhe korrieri i Kuvendit të Shqipërisë për të dorëzuar zyrtarisht në SPAK edhe dokumentacionin që ne në fakt e kemi pasur në plan të parë në ekran, nëse ma rikthen regjia. Do ishte mirë, për shkypra dokumentacioni, i cili pritet të mbërri. Brenda ditës së sotme, Eni, e nis SPAK kërkesën drejt gjykatës, drejt zonjës Irena Gjoka? Në fakt, nëse do t'i referohemi edhe orarit zyrtar, dhe besoj që kjo është ndërlidhur me faktin se kur korrieri i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë do të mbërrinë në prokurorinë e posaçme, por duke patur orarin tashmë që jemi rreth orës 13, besohet që edhe korrieri do të mbërrinë në një orar të përshtatshëm që edhe SPAK-u në bazë të këtij
vend njoftimin zyrtar të kuvendit për heqjen e imunitetit dhe lejimin e arrestimit të deputetit Berisha të përgatis materialin që do të dorëzohet gjykatës në rast se prokurorët po themi kanë qenë të gatshëm dhe kanë patur një informacion po themi më herët për sa kohë që vendimi ishte publik që mëngjesin e ditës sotme prokurorët besoi që kanë patur kohën e mjaftueshme që të hartojnë po themi kërkesën drejtuar gjykatës posaçme. Megjithatë nuk mbetet, nuk përjashtohet mundësia që të kemi ditën e nesër me edhe shqyrtimin e kësaj kërkese, duke patur parasysh që dita e sotme po afrojmë rreth orarit zyrtar i cili në orën 16 mbyllet prapë për administratën shtetërore, por edhe për organet lizbatuese. A zhvillohet diçka nesër lidhur me kërkesën që SPAK pritet të dërgojë sot në gjykat? Ka informacion për këtë? Si procedohet zakonisht? Atëherë, këto janë vendimet të cilat sidorela merren në dyert të mbyllura, as më tepër ku jemi në kushtet tashmë ku gjyqtarja Irena Gjoka edhe më herët ka patur një praktikë të tillë duke shqyrtuar kërkesën e prokurisë posaçme për caktimin e masave të mëparshme të sigurisë për zotin Berisha, që cilat janë fuqinë fakt edhe ditën e sotme, atë detyrimit për të paraqitur në policinë gjyqësore dhe ndalimin e daljes jashtë vendit, është një seancë e cila gjyqtarja e shqyrton mbi bazën e kërkesës prokurisë posaçme pa praninë e palëve, por patjetër që ky mund të jetë një dhe është një vendim i ankueshëm nga zoti Berisha dhe ndoshta me shumë gjas do të kemi një ankim në gjykatën e posaçme të apelit nga avokatët e zotit Berisha, Genc Gjokutaj dhe Sokol Mëngjezi, të cilët kanë paralajmëruar dhe iniciativa të tjera ligjore pikërisht lidhur me situatën në cilët ndodhet klienti i tyre deputeti Sali Berisha.